realisht sot, më falë, se realisht po të logaritësh dhe ta mendojmë racionalisht 2025 erdhi, i ndrit. Me u fut një zgjedhje, kjo duhet ishe bërë 2021-in, kjo gjë që po themin e të pakën të kesh 4 vjet që njifet me strukturët. Tani është vrastare fare për partinë edhe kaq, më thënë edhe atë. Dhe çfarë do ndodhë? Dhe çfarë do ndodhë? Do jepi me sa vota ndryshohet neni pari kushtetutës luta? Se do gjitha nenet një lloj janë. Që do bëhet me sa vota ndryshohet se është ajo preambula nga monarki, nga republikë parlamentare. Kushtetuta ndryshohet një lloj 94 për gjitha nenet. Do të thonë me atë 94-shën do ta kemi 2025-ën mbretin Ramses si par. Jo, nuk ka kjo, un po them diçka tjetër. Çfarë ndodh? Pse çfarë do ndodhi me të bësh mbretëri? Pra pse nuk bësh mbretëri? Pra ideja është kjo. Nuk ka guximin askush. Nuk ka guximin askush që të flasim nuk ka guximin askush t'ju thot atyre dhe ti godas atyre ata sepse s'par ju turri një tuf militantësh aty. Kushdo që të ketë një mendim politik caktuar duhet përballet me militantët dhe me ushtarët e tyre të Ramës. Edhe me disinformimin te ky sulm që të bëjnë, qofse e ngrezori bëri Rama Ben Blushit kur Blushi guxoi të fliste në Elbasan dhe në parlament. Pra unë ngritën dhe i thanë mandatin të ka thonë Partia Socialiste i tradhtari vullnetit socialistëve dhe tjera. Vërtet e kishtë. E pamë se çfarë ndodh, po pra po. E pamë se çfarë ndodh kur guxon Lulzim Basha të marrë një vendim kundër Sali Berishës. Të, dhe e shojmë se... Të ndërpres vetëm për diçka, të pjesa me që përmënde pjesën e Lulzim Bashës. Në qovë se Lulzim Basha, në momentin që u informua për në ngratën e doktor Berishës, do ta kishte bërë atë veprim në bazë sepse sipas ti ja kërkuan në Shtetet Bashkuara të Amerikës si veprim diplomatik, shumë dakord, ta kishte bërë përpara se të hynte dhe të jepeshe votbosimi për zgjedhjet si kryetari i Partisë Demokratike. Po, sepse ishte një vendim që ai gjaja kishte marr. Ai e kishte për detyrë, po ishte shkonte sipas midesa liberisë. Jo, fare, mos i shkonte, më pse duhet i shkonte? Ai do thoshte kjo është një veprim diplomatik, jo ta bënte gjysore para se të hynin ato në parlament për 3 muaj. Po ka diferencë tu sepse ti kërkove mbështetjen e tij për të zgjedhur. Qofse ti do ishe zgjedhur pa mbështetjen e tij, ti do kishe qenë një produkt dhe nuk do ishte PD-ja këtu ku është sot. Për mua kanë faj të dy. I pari në mënyrën që mori, u mor një vendim, cilën për mendimin tim ai duhet ta trajtoj absolutisht si çështje personale tijën, dhe ky i dyti që përdori këtë fasadën që ne jemi bashkë dhe sa tu bënte kryetar dhe unë do të hesh ty gjysore përpara duke prerë mbes jo vetëm Berishën, po dhe i pjesë masës së madhe që e ndiqnin Berishën që e vërtetoi dhe me foltore dhe me vota për çën produkt, se ti nëse nuk i ke vota, ti nuk mund të drejtosh një opozit. Nëse ti nuk i ke. Sepse çfarë politika shu që atë nuk mund të atë cilësë si e bërja i, a i duhet të abonde në i tjetër rend, jo e bërja i kur donë të a i.